live e ndjekim. Pa tjetër kur mungon kryetarja. Kur mungon kryetarja, jo, s'është konfirmuar ma zgjë, po fare. Për kundrazi, është konfirmuar Zoti mos pjesëmarrje. Zoti Opre, tilni për jashta. Dhe, për mos lejimi i komisionit. Zoti Opre, kemi procedur, lutem për jashta. Lexoj WhatsApp-in, çka keni shkruajtje. Zoti Opre, tilni për jashta. Zoti Opre, ju, gardat, lutem. Ju merrni urdhra vetëm me vendim. Garda, ka mundësi ta nxjerrë në shpitalin, lutem. Jo, o zonj, pse intimidon shpitalin? Garda, lutem nxjerr në shpitalin për jashta, me që në shpitalin do të gjatë jashtë drejtë. Zoti Opre, garda, lutem nxjerrë për jashta në shpitalin. Shpitali është proces pyetje, nuk lëviz pa. Garda, jam unë kryetare dhe kryetarja urdhëron. Jo. Kryetarja drejton. Zoti Opre, di për jashtë mos u bëj pal. Mos u bëj pal. Jo, nuk vendos. Kërkesa, nuk vendos kur e hap dhe kur e mbyll. Komisioni që është aty prezent. Komisioni me vendim. E kishit vënë gardën aty. Ky nuk është komisioni kryetares. Jo, garda nuk lëviz, zotri. O zotri. Të lutem, mos u bëj pal më. O zoti Opre, dimë. Zotri, i gardës. Përgjithsinë për këtë që themi marrun gjithë. Garda, ka mundsi kryeni urdhrat? Nuk je vizoj, nuk je pronar komisionit zoj, nuk je pronar komisionit. Nuk je pronar komisionit, nuk je pronar komisionit. Nuk je pronar komisionit, vendimet merren me shumicë votash. A, e duan kur... Nuk e duan të përhershëm kur vën gardën te dera. E duan hetimor. Ka ligj për këtë punë. Ligji thot vendimet e ndërmjetme merren nga jo zoti Opre. Garda, nxirrni në shpitalin për jashtë. Po ju shpjegoj. Ligji për komisionin. O zotri, zoti Opre, edhe të gardës, zotri i gardës, duhet kuptosh, ligji për komisionet hetimore përcakton që merren me shumicë votash vendime. Ligji për komisionet hetimore thotë që gjithë deputetët duhet të jenë. Ju lutem shumë. Ju lutem shumë. A ka mundësi o garda, i merr jo, i garda, me urdhrat jo, nga kryetari i komisionit. Jo, nuk i merr. Garda, urdhrat i merr nga kryetari i komisionit, nuk i merr nga nën kryetari. Nga komisioni. Çka ka dëshirën e madhe të bëhet kryetar një ditë? Nga komisioni. Ka mundësi garda. Komisioni s'ka marrë si vendim. Po pse mos çaje pronar komisionit? Garda, të dali se kemi procedurë. Komisioni ka marrë vendim që dëshitarët të tjerë. Nuk kemi deseli e PD-s të marrë vendim të kundërt, la bëj kërkesën procedurale që të marrë vendimin të kundërt. Po tash ti boll. Boll tani, lexoj çik rregulloren. E kam lexuar. Kam lexuar ligjin totale. Kam lexuar ligjin. Garda dilni. Unë nuk lexoj rregulloren. Garda, ti je me urdhër nga kryetari i komisionit. Nuk je me urdhër nga kryetari, je me nga komisioni. Dilni për jashtë. Ti u vit turp ju. Nuk e kuptoj pse rri aty. Po mbroni vjedhjen. Po mbroni krimin. Lëviz mos rri aty. Vjedhjet dhe abuzimin e 200 milionë eurove. Ndërkohë që pasi do të nuk kanë kura dhe ilaçe. Si nuk të vjen turp se edhe ti do të vitur. Ti do të vitur komisioni i kimit. Deputetët aty. Ruaj etikën e mendimit komisioni. E kuptoj që jeni të frustruar, po nuk është halli ju kryetar. Ti ku doni ju me vendimin e kaq të frustruar. Ku jeni ju? Vazhdoni kështu se e keni rregull. Komisioni nuk e merr dot pe ti zonj. Guxojon patjetër se më jep ligj. Apo ai kompleksi i inferioritetit. Më jep ligj. Do të bëhet dy ditë kryetar, po do të se ma jep ligji, ma jep ligji. Jo, nuk ka jep ligji, unë vetë ata ma jep ligji. Ke skelur, ke skelur rregulloren. Më pas, me mua, po vazhdo. Jo, jo, nuk dele për jashtë. Se garda, ka marr vendim. Mbledhja mbyllet. Komisioni ka marr vendim. Për jashtë, drejt. Jo, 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 jo. Mbledhja mbyllet me vendim komisioni. Ka mundsi? Zotri, ti nuk vepron asgjë se këtu nuk ka asgjë. O zotri, as kaos. Ti s'ke punë fare këtu, me vendimin e komisionit merremi ne. Përgjithësit për çfarë ndodh këtu i kemi ne. Garda ndërhyn vetëm kur ka dhunë. Largohu nga aty se dëshmitari është duke u pyetur. Kaq, dëshmitari ishte në proces pyetje. Ishte në proces pyetje. Ndërhyt ju, tani hajde ndrejtoje mbledhjen, çfarë kërkesa procedurale ke? Ta gjykojmë me dëshmitari për jashtë. Dëshmitari zel për jashtë. Dëshmitari të dali për jashtë. Mbledhen se prish do ti. Mbas gent janë Opres do mbulohesh. Mbledhen nuk e prish do ti. Mbas gent Opres do mbulohesh. Ai vjen ku do? Ti ke ardhur për prish mbledhjen. Mbledhen se prish do ti. Mbledhen nuk e prish do ti. Dil për jashtë. Rregulloren e çfarë ti ku duhet, ta sërë ti. Se nëse kam shkel unë rregulloren e sërë diku tjetër, jo këtu. Po te sekretari përgjithshëm. Aty ku duhet. Ta garda nxirë për jashtë. Jo, nuk delej. Jo, jo. S'ka vendim komisioni për këtë punë. Kur të marrë vendim komisioni, mund dalje. Ka drejtim, po ka vendim. Vendimin nuk i merë kryetari. Jo, jo, sështë nuk është komisioni Albana Vokshi. Që i s'ke vot, mëj? Ky nuk qëtë komisioni Albana Vokshi. Nuk ka komision Vokshi këtu. Jo, nuk vi, unë të dela, kam qenë në 11 fikse dela. Qa do edhës të voti? Qa do edhës të voti? Ma thuj ti qa do edhës të voti? Qa do edhës të voti? Qa do edhës të voti? A kishe kërkes për qytë reale? Jam u këtu. A kishe kërkes për qytë reale?